rrugtimin e mbetur në gjysmë më shumë vite më parë, po e vazhdon tani. Xhevrije Sejdia nga Ferizaj çdo ditë udhton në Prishtinë për të ndjekur orët mësimore. Edhe pse në moshën 54 vjeçare, ajo tani është në klasën e 8 në shkollën fillore Emin Duraku në kryeqytet. Për të ardhur nga fshati i vjetër i komunës së Ferizajt, asaj duhet t'i ndrojë 3 autobus, por kjo gjë nuk ja ndaloi vazhdimin e jetësimit të ëndrrës së saj. Nuk e kam kry shkollën me vakt, tash kum dëgju që janë procedurat për me vazhdu, edhe jam interesu për me kry qëtë shkollën fillore. Jam e knaqur me stafin e arsimit. Të një për njerë, normal si fillim e konë pak si stres, që shpom pranojnë stafin e arsimur, ose shuk. E për të filluar edhe njëherë shkollën fillore, Sejdia kishte edhe mbështetjen e familjes. Pe i familjes s'kam kufar për ngejse. Bile, të një jam kanë thonë, non vëtë vazhdo, vëtë ishë Allah shneti, i kishë shnetin e mirë, vëtë vazhdo, vëtë jena krenar që kena kësë nërë që mas 50 vjetë, po donë me, edhe me shku në shkullë me arrit diqka, se unë menoj që edhe shkullën e mes me vazhdo. Për kunder vështërsive që ka, asaj nuk i mungon vullneti për të mësuar edhe njëherë gjerat nga e para. Po ndështë është pak e vështirë, sepse pak musha, pak se unë edhe punaj. Është pak e vështirë, po shte shka me bo, me vullnet, po arrike dë sen. Për të gjithë ata të cilët kanë ndërprerë shkollimin, 54 vjeqarja ka një mesaj. Sa ozi është që dëvinë ta vazhdojnë shkullën, se vënë nuk o korë. Me orë me vazhdu shkullën se stafi arsimur është shumë i mirë. E përveç Xhevrije Sejdiajt, shkollën fillore e ka nisur edhe 10 nxënës të tjerë, të cilët janë mbi moshën 16 vjeçare. Por pavarësisht moshës e angazhimeve që kanë, interesimi i tyre për të mësuar është i madh. Na e dim që këta disa janë prind apo nana, të tjerët janë edhe në punë. Na i mirë kuptojnë, por këta janë të përkushtuam për me kryu shkollën edhe janë të rregullt. Nuk mungojnë asnjëherë. Numri nxënësve që kanë ndërprerë mësimin e të cilët janë të interesuar për të rinisur shkollën fillore është në rritje. Interesimi është në rritje për mbarimin e shkollës fillore, veç mas të kandidatëve nga komuna tjera, ku si vjetë ke vrejmë një rritje të numrit, dhe ajo është një lajmë i mirë, sepse njerëz duhet të integrohen në shoqëri dhe thjesht ta kenë një bazë të shkollimit elementar. Në shkollën Emin Duraku, që nga pas lufta organizohet mësim intenziv për personat e interesuar,